Mirë brëma. Mirë se u gjej, doktor. Përshëndetje, mirë se vini në laboratorin ton. Faleminderit në fakt që na pritet në këtë mbrëmje të vonë, që për ju është një mbrëmje e zakonshme punë. Në fakt, duke marrë parasysh që në këtë laborator punohet në 24 orë apo jo? Patjetër. Ne jemi të organizuar që të vijojë puna në vazhdimsi, në vijimsi për testimin e kampioneve, sipas fluksit të ardhjes së tyre në institutin ton. Kjo është njësia e survejancës laboratorike të sëmundjeve emergjente virale, e cila është adoptuar tashmë për diagnozën e SARS-CoV-2 në lidhje me asistencën për këtë pandemi. Sa po mostrat mbrinë në laboratorin ton, regjistrohen këto 2 dhoma që kemi këtu pranë nesh, kemi hapur kapacitetet tona në lidhje me regjistrimin e kampioneve në mënyrë elektronike, pra bëhet elektronikisht kodifikimi, i shënohet një kod unik çdo pacienti. Kemi hapur 2 dhoma, siç e shikoni, ato kanë skedat e tyre shoqëruese dhe sistemi që kemi përmirësuar me këtë pandemi për të regjistruar në mënyrë automatike kampionet. Tu qëndrojnë gjithmonë 2 persona të cilat një regjistron, personi tjetër kontrollon, verifikon si kanë ardhur skedat, verifikon si kanë ardhur kampionet, nëse janë të pranueshme apo janë për të përmirësuar, për të marrë një të dytë, në mënyrë të tillë që të jetë një kampion sa më eficient për diagnozën e real-time RT-PCR-s, që është një diagnozë shumë sensitive, shumë e ndjeshme në fakt për këtë virus në këtë rastin tonë. Dhoma tjetër e kodifikimit, andaj kishim verën dhe entelën në këtë rastin konkret. Këtu kemi Besin dhe Kelin. Mi mbrëma. Si jeni? Mbar. Vlen të theksohet që këtu punohet në turnet e kodimit me 2 ose 3 turne brenda 24 orëshit, në varësi të fluksit të mostrave që vinë. Kështu që kemi mundësi edhe të rifreskohet ajo praktika e punës. Kjo njësi, ky laborator është ndërtuar prej viteve 70, duke funksionuar si laboratori i gripit, i enterovirozave, i sëmundjeve të tjera emergjente. Është laborator reference për të gjithë vendin. Këtu funksionojnë dhe kryen diagnoza të tjera përveç Covidit, edhe gripi dhe ethet hemoragjike, polio, pruthi, të cilat neve nuk i kemi ndaluar. Janë 3 laboratorë, 3 në njësi këtu brenda, të cilat janë të certifikuara, të njohura zyrtarisht nga Organizata Botërore e Shëndetit. Siç e shikon Alteo, ne duhet të përshkronim 3 hapësira, 3 dyer për të arritur deri në dhomën e nivelit të 3 të biosigurisë. Ky është laboratori ku kryhet procesi i inaktivimit të mostrave, pra procesi i shndrimit të kampioneve nga kampionet të infektuara probabilisht ose mundësisht me virusin SARS-CoV-2 në një kampion i cili bëhet tashmë i pa infektueshëm për operatorin që kryen testimin dhe mund të manipulohet për të kryer diagnozën e real-time RT-PCR-s. Jeta po vjen tani të sjellë një stativ me kampionet të sapo koduara tek dhoma e parë e kodimit ku ishim në fillim. Dhe këtu kemi fanën, kemi gjithmonë 2 specialistë të cilat kodojnë dhe bëjnë hyrjen e kampioneve të koduara për shkak të fluksit që kemi krijuar të kontrollit dhe të hyrjes në çdo dhomë të procesit, si preanalitik ashtu dhe analitik, të verifikimit të çdo kampion pra që kalon këto faza, këto procese. Pastaj kampionet mbasi kodohen këtu, që hyjnë në këtë dhomën që jemi, vendosen në kabinetin e biosigurisë të nivelit të dytë. Këtu kemi Bonën për momentin, cila është një specialiste që kryen në këtë pjesë kryen procesin e inaktivimit të kampioneve dhe përpunimin e tyre për të bërë gati për fazën e ekstraktimit. Është mundësuar blerja e një pajisje automatike të purifikimit të materialit genetik të kampioneve në mënyrë të tillë që të kryhet pra një rritje e kapacitetit të diagnozës. Këtu kemi Eldën, e cila është trajnuar për ta përdorur këtë aparat në mënyrë sa më eficiente. Aktualisht ajo po ngarkon aparatin me disa kampione të rinj për të ekstraktuar. Do të përfitojmë materialin genetik që në këtë rast është RNA-ja, i cili më pas do t'i nështrohet PCR-it dhe do të marrim rezultatin përfundimtar. Aparati në një ranë bën 96 mostra. Në mënyrë automatike. Në mënyrë automatike. Perfekt.
Pra kemi dy plane këtu, një plan që kryen purifikimin e materialit të kampioneve në mënyrë manuale dhe kemi edhe planin automatik, të cilat punojnë paralelisht. Tu jemi në dhomën tjetër që ne kryejmë pra atë purifikimin e kampioneve, materialit genetik për ta bërë gati për ta testuar me metodën molekulare. Ky proces kryet me anë të një kiti të posaçëm, me anë të disa reagentëve të posaçëm, të cilët kryejnë atë në fjalë popullore shkatërimin e materialit gjenetik për të nxjerrë nga qeliza materialin genetik dhe për ta identifikuar këtë material nëse ka prezencë të virusit SARS-CoV-2 apo jo. Tu jemi në hapësirën e zonës biologjisë molekulare, tu kryet diagnoza molekulare me anë të teknikës real-time RT-PCR-s. Ne kemi filluar implementimin e kësaj metode prej vitit 2008-2009 dhe këtu për momentin është Majlinda, është kolegja jone e cila po analizon disa kampione tani. Majlinda, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Majlinda. Si kaloni? Si shkon puna? Aktualisht, puna shkon mirë, aktualisht jemi të kryer leximin e analizave të testimeve të ditës së sotme. Testimi kryhet nëpërmjet metodës molekulare, real-time PCR për zbulimin në kohë reale të materialit gjenetik të virusit SARS-CoV-2. Dhe konkretisht është një metodë cilësore, e cila pikërisht zbulon pra genet, dy genet përgjegjëse, pra është geni skrinues për SARS-CoV-2 dhe njëkohësisht geni konfirmues. Në këtë dhomë kemi ngritur kapacitetet me 2 real-time PCR të tjera, përveç 2 real-timeve që kemi pasur në laboratorin tonë. Leoni, fillimisht të pyes si kanë qenë edhe për ju nga ana njerëzore këto ditë plot me ngarkesë pune? Natyrisht, kjo ka qenë një sfidë dhe pandemia e Covidit nuk krahasohet me çdo lloj epidemie që ne jemi përballur këtu, qoftë edhe me pandeminë e vitit 2009-2010, kur laboratori për herë të parë u përball, edhe me shpërtimet e tjera epidemike. Ky është një laborator që në aktivitetin e vet normal funksionon me 6 persona, ndërsa tani kapacitetet janë rritur 4 fish dhe mund të rriten edhe më tepër. Por menjëherë neve bëm një plan të kapaciteteve njerëzore se kë do përfshinin, si do t'i përfshinim, qoftë në laborator, po qoftë në kapacitetet e epidemiologjisë. Doktore Silva, është folur shumë gjatë gjithë kësaj kohe për numrin e testimeve që kryen realisht në vendin tonë. Unë do doja që bashkë me ju të bënim një lloj krahasimi që nga momenti i parë kur pandemia u shfaq në vendin tonë lidhur me numrin e testimeve. A kemi ne realisht një rritje faktike të numrit të testimeve në Shqipëri? Shiko, në lidhje me numrin e testimeve, në përgjithësi kur kemi një sëmundje infektive e cila shkakton një shpërtim, një epidemi, në përgjithësi ti nuk ke nevojë të testosh gjithandej, kur ti identifikon llojin e patogenit dhe ti vepron në drejtim të masave të kontrollit, pra të hetimit epidemiologjik dhe të masave të tjera të kontrollit, që në këtë rast ka qenë izolimi dhe karantina. Dhe sidomos në muajin mars ne ishim një nga vendet që u bllokuam shumë shpejt. Edhe kjo ishte një ndihmes për ne, në një farë mënyre që të përgatiteshim më mirë, sepse natyrisht unë thash dhe në fillim ishte një sfidë e re. Koronaviruset ne njihnim diçka nga koronaviruset e mëparshme, siç ishte SARS-i në 2003, apo MERS koronavirusi i lindjes mesme, kështu që megjithatë ne nuk e dinim sjelljen e këtij virusi me saktësi. Kështu që ajo periudhë e bllokimit na ndihmoi edhe neve. Më pas u pa që gjurmimi dhe hetimi dhe sidomos edhe eksperienca e vendeve aziatike ishte që testimi, pra identifikimi i çdo personi, luante një rol në drejtim të kontrollit. Por kur je i bllokuar, atëherë ti ke më mundësi që të kontrollosh dhe të gjurmosh. Kështu që kjo ka qenë arsye që numri i testimeve në atë kohë nuk kanë qenë tepër i lartë. Më pas, natyrisht edhe kapacitetet laboratorike u rritën dhe numri i testimeve është 6-7 fishuar. Dhe natyrisht në strategjinë tonë të testimit, e cila u përgatit, ishte që ne të testonim të paktën 1% të popullatës në muaj, minimumi.
gjë të cilën e kemi arritur që në muaj të gusht. Dhe tani po e te kalojmë. Ajo që ne kemi bërë goxha shumë, dhe natyrisht ndoshta e ka balancuar dhe numrin e testimeve, ka qenë hetimi epidemiologjik, pra gjurmimi i rasteve, cila është kryer nga skuadrat e terenit, dhe të cilat në çdo bashki, dhe të cilat kanë punuar me përkushtim, dhe numri i personave të cilët punojnë në teren aktualisht është rritur vazhdimisht. Ka zëra, kryesisht vinë nga opozita, nga politika, që thonë se Shqipëria ka një numër shumë të ulët testimesh, madje bëjnë edhe krahasime me vende tjera të rajonit apo të Europës për treguar që realisht sipas tyre jemi në nivele shumë të ulta testimesh. Jo, Shqipëria nuk ka një numër të ulët testimesh. Shqipëria ka raportuar vetëm testimet publike. Shqipëria nuk ka raportuar asnjëherë testimet private, gjë e cila ne po e kryejm aktualisht. Po të shikosh testimet ditore, unë i ndjek dhe çdo ditë bëj një tabel të testimeve ditore që kryen në gjithë rajonin. Po të shikosh testimet ditore, ne kemi testime për popullat ditore goxha të larta, që nga muaji tetor. Këto testime ditore shkojnë në total në 2000-2500, mund të kenë shkuar edhe deri 3000 në ditë. Pra e kemi të kaluar ato që themi 1% e popullatës në ditë. Pra përfshirë publikun dhe privatin. Dhe natyrisht numri do të rritet dhe më tepër sipas kërkesave, sipas gjasave, sipas elementeve. Dhe ne kryejm testime për diagnozë, pra nëse personi ka shenja klinike, ne kryejm testime gjatë gjurmimit dhe ne kemi ndjekur dhe strategjinë që të testojmë dhe personat asimptomatik. Prandaj thash ka qenë një armë shumë e fortë gjurmimi dhe hetimi epidemiologjik, pra testimi dhe personave asimptomatik. Dhe pastaj ne bëjmë screening apo depistim që kemi kryer në të gjitha qendrat e kujdesit të moshuarve, dhe ne nuk kemi pasur shpërthime, për fat të mirë, siç ka ndodhur në Itali dhe në shumë vende të tjera, se ato testohen çdo 2 javë. Eksakt, unë kam pasur personalisht mundësinë të hyj dhe të raportoj nga aty brenda, edhe stafi që shërben aty është karantinuar. Absolutisht po, dhe këto kanë qenë masa paraprake të marra, shumë të rëndësishme, në mënyrë që të mos kemi shpërthime të tilla, të cilat qoftë në përburgje. Pra nuk kemi pasur shpërthim, natyrisht nuk kemi pasur raste, po nuk kemi pasur shpërthime. Dhe këto kanë qenë fal depistimit që është kryer në këto popullata. Pastaj kryejm dhe atë që quhen depistim, testime për survejant, që marrim grupime të ndryshme, të cilat na japin një pasqyrë më të shpejtë të asaj çka ndodh, dhe pastaj bëjmë parashikimet përkatëse, modelimet dhe parashikimet përkatëse. Ju jeni pa diskutim një mjeke e nderuar e këtij Faleminderit. Një eksperte zëri së cilës vlen të dëgjohet shumë në ditë vështira. Po mbi të gjitha në 2 momente, të paktën si e konceptoj unë si qytetar. E para, në rastet kur ka një nivel pa përgjegjshmërie edhe përqarë nga individ caktuar që këtë virus e marrin si një lojë, si një shaka, si një teori konspiracioni etj. Ose në momentin e dytë kur element caktuar përpiqen të panikojnë njerëzit për qëllime të tyre individuale, qëllime politike, dhe pikërisht në këto 2 momente roli juaj bëhet shumë domethënës si ekspert për të qartësuar qytetarët shqiptar mbi vërtetësinë e informacionit, mbi vërtetësinë e fakteve që shoqërojnë këtë virus dhe vërtetësinë e situatës në të cilën ndodhemi. Cili do të ishte mesazhi juaj si eksperte, si mjeke, si profesioniste për të dyja këto target grupe? Unë do t'i drejtohesha qytetarëve në fakt, sepse ka disa target grupe të cilët ti nuk i ndron dot. Unë do t'i drejtohesha qytetarëve që të kemë besim, sepse ato që ne themi bazohen në përgjegjshmërinë tonë, të gjithë këtyre njerëzve që punojnë këtu, që janë pjesë e popullit. Dhe të gjithë këta nuk mund të sajojnë virusin apo të mashtrojnë në lidhje me ato që ka ndodhur, sepse kjo është një përgjegjshmëri e gjithë stafit tonë dhe nga ana tjetër ne do donim gjithnjë ajo që ka është më rëndësishme është bashkëpunimi me qytetarët, pra angazhimi i tyre për mbrojtjen
e shëndetit të tyre, për ta kuptuar që virusi nuk është një lojë, që për virusin ata duhet të kujdesen për veten, po edhe për të tjerët, se është përgjegjësish individuale, por kur je i infektuar është dhe përgjegjësi kolektive. Kështu që të shëmtuash me COVID-19 nuk është ndonjë turp. Absolutisht. E kupton? Kështu që është e mira ta thonë shpeshherë, të izolohen, të kërkojnë kujdesin shëndetësor atëherë kur duhet dhe të izolohen apo të karantinohen ata që janë të shëndosh. Doktore Silva, unë falenderoj shumë për fjalët e mençura, si gjithmonë. Faleminderit.